Είμαι βέβαιος ότι μετά από αυτήν την εκτεταμένη συζήτηση και την ομόφωνη... Athina zyrtare ka reaguar disiftot ndaj propozimit francez duke thënë se do ta marrin në shqyrtim, por Athina ka theksuar se ajo që mbetet primare është që të mbahet gjallë për vendet e Ballkanit Perëndimor, perspektiva e antarësimit në Bashkimin Evropian.